Pas nisjes të shkarkimit nga heci i vau të dejës, banorët e Shkodrës janë alarmuar, pasi në fshatin Obot është vënë re prezenca e madhe e ujit. Kjo situat ka ndikuar edhe në rritjen e nivelit të ujrave me rreth 40 cm në të gjithë lumenjtë e Shkodrës, ndërkohë që janë vënë re edhe shenjat e para të përmbytjes në komunën Ana e Malit. Një ditë më parë, ministri i Energjisë Damjan Çiknuri nga Fierza ka garantuar se nuk do të ketë përmbytje. Nuk besoj të kemi përmbytje apo rreziqe që vijnë për shkak të shkarkimeve të pakontrolluara. Agregatet po punojnë me fuqi të plot, do të thotë po prodhohet energji ditë dhe natë dhe po shitet energji, po bëhet edhe një shkarkim i kontrolluar rreth 400 ca metra kub, i cili është tepër i mjaftueshëm për të mbajtur balancën e pjesës së rezervuarit. Aktualisht Fierza është vetëm 3 metra larg pikës maksimale, ndërsa Kaskada e Vau të Dejës 1 metër larg pikës maksimale.